pretendu si korje fitore, sidomos nga rast lëvizjave të vendosje, por duhet pasur parasysh që kjo nuk është fitore e asnjërit grup politik, përkundrazi, është një lloj sqarimi i afateve të cilat nuk kanë qenë të qarta as për vetë ish gjyqtarët e gjykatës kushtetuese, pra vendimeve të mëhershme. Po, ne nuk e kemi pas asnjëherë në një situatë të tillë në Kosovë të kaluamën, që kur është zgjedh presidenti, ku vendi të jetë konstituuar në këtë afat kohor para prak kaq të shkurt. Pra gjithmonë kur është zgjedh presidenti në kaluamën, ku vendi vetë se ka qenë me muaj ose vite, domethënë në fuqi dhe nuk ka pas nevojë që të futet në fuqi ky lloj qartësimi realisht i gjykatës kushtetuese, mirë po tash për rastet e tjera tashmë është gjithçka e qartë. Tashmë dihet që neni 86.2 natyrisht se sipas gjykatës vazhdon me mbet në fuqi, mirë po gjithsesi faza para 30 ditësh duhet të jetë një fazë kur procedurat së paku mund të fillojnë 60 ditë para 30 ditësh. Dhe tash për rastet e tjera tashmë është e qartë, nuk do të ketë mundësi asnjë parti politik, asnjë grup parlamentar që në farë forme të manipuloj me afatet siç kanë manipuluar në rastin e fundit. Përpara se të kalojmë çfarë mund të bëjnë palët politike ose këtë vendim sa seriozisht do ta ndërmarrin në ditët në vijim, duke qenë se kushtetuesja thotë se nuk ka një efekt juridik për atë vendim të Vjosa Osmanit në një farë forme, ka pasur reagim nga vetë presidenca në këtë rast, duke përjashtuar ndoshta një deklaratë personale të presidentes Vjosa Osmani apo të zotit Kurti në këtë pikë, mund quhet antikushtetuese një vendim dhe pse nuk thuhet nga kushtetuesja si një gjë e tillë, por a lë vend për interpretim në këtë rast edhe nga vetë pala që në një farë forme do t'i leverdiste leximin në këtë formë që nuk ka shkelje kushtetuese, edhe pse konstatimi është i kësaj natyre. Po eri theksoj përsëri që gjykata siç duket ka vendosur që ta relativizoj pak a shumë situatën, duke pa që Kosova nuk po e kalon ndoshta në situatë të qetë politike. Nuk e di se sa duhet të jetë dhe sa mund të jetë profesionale që gjykata të bëj në farë forme të bëj deklarata të tilla ose vendime të tilla marrë përballë situatën politike, sepse ata janë thirrur për të bërë vetëm vendime profesionale. Megjithatë, çka nëse presidentja, sipas nenit 86.2 që thotë ku vendi duhet shpërndahet nëse nuk zgjidhet presidenti 30 ditë më zvoni para se zgjidhet presidenti i ri, prapë do të shtrohet pyetja se a do ta shkelte presidentja këtë nen të kushtetutës nëse nuk do të merrte vendim që shpërndante kuvendi. Pra kjo lën prapë dyshime dhe mendoj në prizmin e kësaj gjykata nuk i ka dhënë tamam orientim të faktit që presidentja ka shkelur domethënë kushtetutën, por fakti që e ka përdorur këtë term sipas leximit besoj që është bërë këto ditëve të fundit, ka dashur që mos t'i jap kohë të shkeljes të kushtetutës, por vetëm një lloj qartësimi që po besoj nuk e ka pas të qartë deri më tash asnjë jurist dhe përkundër shumë analizave që janë bërë nga ekspertët e fushës, disa prej tyre janë thirrur në faktin që fillimi i 60 ditëshit është prej momentit ku fillon procedura për zgjedhjen e presidentit të ri. Dhe kjo u hodh poshtë nga gjykata, dhe në një farë forme gjykata prapë e theksoi në pikën e parë që mbetet në fuqi për rastet e tjera neni 86.2 që presidenti gjithmonë duhet zgjidhet 30 ditë para se zgjidhet presidenti i ri, dhe ky relativizim i situatës siç duket deshti me zbuz pak edhe atë që bëri presidentja në këtë rast, duke mos i dhënë kohë të shkeljes